E shikues të dashur, përsëri jemi bashkë dhe ne do të flasim për një projekt në minutat në vazhdim, në fakt që ndihmon për avancimin profesional bujqësor, që bëhet fjalë për INSIST-VAT. Do të flasim po ashtu se si po zhvillohet takimi, se si janë zhvilluar dhe cilat janë ngjarjet e radhës, çka do të thotë ky projekt dhe cili është qëllimi, çysh do t'i ndihmojë në fakt edhe fermerët lokal në përgjithësi zhvillimit dhe avancimit në bujqësi në Kosovë, po ashtu dhe studentët të cilët janë nga Fakulteti i Bujqësisë në Universitetin e Prishtinës. Bëhet fjalë pra për projektin INSIST-VAT. E ne do të kuptojmë më tepër detaje përmes bisedës të cilën do ta zhvillojmë këtu në studio bashkë me Iliriana Miftarin, profesoreshë nga Fakulteti i Bujqësisë në Universitetin e Prishtinës, dhe Dupe Bleteri, që është drejtor ekzekutiv nga Instituti Francez, që udhëheq dhe është lider në këtë projekt. Mirëmëngjesi, mirë se na keni ardhur. It's a pleasure. Mirë se i gjetëm. Besoj që e shqiptova apo e theksova emrin jo në mënyrën e duhur, por si dhe qoftë urojmë që të vazhdojmë dhe t'i marrim pastaj detajet tutje. Flasim pak për projektin, çka është INSIST-VAT, në fakt dhe apo zhvillohet për herë të parë në Kosovë apo jo? Po, fillimisht dua t'ju falenderoj për hapësirën që keni kriju që ne të prezantojmë projektin INSIST-VAT, që është një iniciativë realisht për herë të parë në region, që ka për synim të krijojë një sistem të avancuar të aftësimit profesional në bujqësi. Pra projekti si projekt synon të krijojë një qendër që është moderne, inovative, për ofrimin e njohurive, trajnimeve dhe inovacionit në sektorin e bujqësisë, konkretisht për fermerët, këshilluesit bujqësor, por edhe gjithë aktorë tjerë që janë të përfshirë në sektorin e bujqësisë. Për më tepër, i kisha kalu fjalën kolegut që do t'ju jap më shumë informacione rreth aktiviteteve që zhvillohen në kuadër të projektit. But first we will discuss about the organization and the main goal of this organization in Kosovo. So the organization I'm working for is SIAM, which stands for International Center for Advanced Mediterranean Agronomic Studies. That is an international organization which has been created in 1962. That is quite a long time ago now. And it gathers now 13 member states all around the Mediterranean. Kosovo is not part of it. Yugoslavia was a member state at the beginning, but it's not anymore the case. And Albania is a member state. And SIAM has 4 institutes, one in Spain, one in France, one in Italy, and one in Greece. And these 4 institutes are dedicated to higher education, research, and development in the field of agriculture and rural development. And we have a huge experience, long experience in leading international cooperation projects, and that's why we are working now with University of Pristina and University of Tirana in this project we set on almost 1.5 years now. It has been based on a previous experience and successful experience we had with Agricultural University of Tirana, and we propose to go for another project, including Kosovo and the University of Pristina. And as has been said, the aim of the project is to set up some training system that can help farmers to get the ability to face the most important challenges the agricultural sector has to face now. That is climate change, market uncertainty, and so on. May Kosovo be a member in the future years? Maybe, I don't know. Some new states are asking for being a member, so there is long processes, but maybe. And why is it important to be a part of the training in this project in Kosovo for students or local farmers?
We guess it will help University of Pristina to set up a training system which would be dedicated to students, but also to farmers and to advisors in the agricultural sector. We aim at through the methodology we are experimenting there. We think that that will allow University of Pristina to set up the same training system that the one we were trying to implement in Albania, based on workshops and so on, and inquiries and surveys and all that kind of activities we are conducting now in Albania, but with the help of other partners, which are French partner, technical institute in France, very famous institute, which is ACTA, and also another SIAM institute, which is the Spanish institute based in Zaragoza. Tashmë takimet vetë se kam fillua, po jo këto komitetet takime në ngjarjet, nuk e di cila ditë sakt po shënon sot, por sidoqoftë si projekt është projekt 3 vjeçar i cili pritet me vazhdu, por disa takime vetë se janë bëj deri më tani, apo jo? Po, projekti si projekt ka fillu në vitin 2025 dhe do të vazhdoj deri në vitin 2027. Realisht ne veç kemi mbajt 2 takime, një ka qenë në Montpellier në Francë me gjithë partnerët që kolegu i përmendi, dhe një tjetër takim ka qenë në Tiranë, dhe tani aktivitetet në kuadër të projektit po zhvillohen në Universitetin e Prishtinës. Ajo ndoshta që ka deshta të shtoj për projektin është se në Tiranë aktualisht janë bë vlerësime për nevojat e fermerëve për trajnime, sepse ka qenë shumë rëndësishme me pas një pasqyrë se cilat janë nevojat e fermerëve, çfarë tema janë me interes për fermerët, dhe njëkohësisht janë bë edhe vlerësime për pjesën e trajnerëve, ata të cilët ofrojnë këshillime dhe trajnime fermerëve. Dhe këto vlerësime do t'i ndihmojnë Universitetit Bujqësor Tiranës të dizajnojnë module që janë karshi kërkesave të fermerëve dhe këshilluesve bujqësor, dhe pastaj pas dizajnimit këtyre moduleve njëkohësisht po punohet edhe në themelimin e një qendre moderne që do të bëhet në Universitetin Bujqësor Tiranës. Por krejt ideja e përfshirjes, ashtu si e tha dhe kolegu, e përfshirjes Universitetit Prishtinës është se në të ardhmen e afërt ne planifikojmë të zhvillojmë diçka të ngjashme edhe në Prishtinë. Por normalisht që projekti në Universitetin Bujqësor Tiranës është me efekt edhe për Prishtinën, pasi që sfidat për fermerët në Kosovë edhe në Shqipëri janë afërsisht të njëjta. Kemi një strukturë të njëjtë të fermave, presim me pas ndikim prej ndryshimeve klimatike afërsisht njëjtë, sikurse edhe në Shqipëri. Gjithashtu kemi edhe kufizime afërsisht njëjta të kapaciteteve që bëjnë themi këshillimet e fermerëve dhe prodhuesve bujqësor. Kështu që kjo është veç një bazë, pra projekti synon me kriju një bazë të një sistemi që ne njohim si AKIS, që do t'jetë në funksion të përforcimit të këtij sistemi. AKIS është qendron për Agricultural Knowledge and Innovation System. Ndërsa sa i përket aktiviteteve që po zhvillohen, që kanë filluar realisht prej datës 2 dhe vazhdojnë deri me datë 4 të këtij muajit, ne dhe sot kemi takimet e komitetit drejtues të partnerëve në projekt, ku secili partner në kuadër të pakos që po zhvillon prezantojnë progresin dhe eventualisht edhe sfidat që po i kemi në kuadër projektit. Dhe nesër e kemi një ngjarje shumë të rëndësishme, një punëtori që ka për synim diskutimin rreth çështjes së themelimit të një sistemi të qëndrueshëm dhe inovativ të përshërbimet këshillimore, por njëkohësisht në këtë punëtori presim të diskutojmë edhe për praktikat aktuale që janë në fakt në Shqipëri edhe në Kosovë, edhe për mundësitë e vendosjes së bashkëpunimeve, partneriteteve me universitetet që veç i kemi partner,
edhe mundësive të një financimit qëndrueshëm të këtyre sistemeve. What are the biggest challenges in this area, in this region? Well, I think that climate change is probably the most important challenge, and this area and widely the Mediterranean region has to face, because as you may know, that the Mediterranean region is the hotspot for climate change and global warming. So we have to adapt agricultural practices to scarcity of water, and now we can also understand that we will have to face also scarcity for energy, because energy is getting more and more precious and costly. So agriculture has to move to agroecological practices that would be more efficient in using water, energy, and preserving the global environment, and especially the biodiversity. So that's why we are focusing now on the needs, the training needs that the farmers has to get in. And just now, we in the Agricultural University of Tirana conducted surveys among the farmers to assess what would be their prior needs in terms of training. And based on this assessment, this evaluation, we are trying to set up some new courses, some new curricula to help them to get the knowledge and the information system, as Irene said, to help them in getting the ability to face these challenges. That is in the project, each partner is responsible for one area, and now it's the SIAM Zaragoza, the institute in Spain, that is responsible for the design of the courses, and we have to also set up some courses for the trainers that will train the farmers, for the advisors in the fields, and so on. So that's quite a huge training system we have to set up. And does local institutions' involvement have an impact in this project, but also how important is international cooperation on this project? Well, the international cooperation is quite important. The project is funded by the European Union in the framework of the Erasmus Plus program. And so, as I said, it involved a French institute, Spanish institute, also a French organization which is dedicated to quality in training and research, because what is important, especially to meet the expectation of ACIS system, is to have a high level of quality in the training we will set up, and then we pay great attention to that at the very beginning of this project. We have the University of Tirana, and we have also, I didn't mention, in Albania, 2 technical centers for transfer of innovation that are involved, and progressively in Kosovo, I feel that we will have the same partners involved in the reflection. Dhe po besoj të gjitha këto janë shumë të vlefshme edhe për studentët me marrë pjesë, qoftë në këto programet që bëjnë shkëmbime, qoftë marrja pjesë në këto trajnime, në këto takime, do t'i ndihmoj pastaj tutje që dhe ata të vazhdojnë në këtë në fushën e bujqësisë, edhe të paktën të dinë sa i përket edhe teknologjisë dhe inovacionit në këtë fushë. Gjithsesi, kjo do t'jetë normalisht Fakulteti i Bujqësisë në Universitetin e Prishtinës është lider, kisha me thanë, për pjesën e shkollimit dhe programeve trajnuese në fushën e bujqësisë. Kjo nuk i kufizon studentët, sepse në kuadër të projektit, ashtu si që thamë, dhe në kuadër të themelimit të kësaj qendre parashihen edhe ofrime të kurseve online. Me thanë, është platformë edhe digitale që nuk i kufizon, do me thanë, në qasje as studentët për të marrë
informata të përditësuara karşisht sfidave që sektori po përballet. Deri në cilën ditë theksuat edhe njëherë që janë këto takime që do të mbahen edhe duhet në ndonjë mënyrë, si është mënyra e duhur për me marrë pjesë, do të thotë për me u bë pjesë e këtyre takimeve. Kush mundet me qenë pjesë? Ne në fakt nesër i përmbyllim takimet në kuadër të projektit. Nesër e kemi një punëtori, ashtu si thash që ka për synim me diskutu mënyrën se si ne mund të themelojmë një sistem të qëndrueshëm të inovacionit dhe trajnimeve në bujqësi. Në punëtori janë ftuar gjithë aktert kryesor me ndikim në sektorin e bujqësisë, duke përfaqësues prej Ministrisë së Bujqësisë, Ministrisë së Arsimit, organizatave ndërkombëtare që janë prezent në Kosovë, donatorët, shoqatat, fermerët, prodhuesit, studentët, profesorët, pra gjithë aktert që janë brenda sektorit janë të ftuar në këtë punëtori dhe besoj se do të shërbej si një ngjarje me rëndësi për të diskutuar sfidat që sektori aktualisht po përballet. Dhe prisni me pas një impakt, një efekt pozitiv gjatë këtyre viteve. Gjithsesi presim që në fund të punëtorisë të nxjerrim edhe gjetje, edhe mesazhe të rëndësishme që do t'i shërbejnë jo vetëm akademisë, projektit, por edhe politikbërësve dhe gjithë akterëve tjerë me interes në sektor. What outcomes do you hope to see by the end of this project? Well, I guess we would like to have ongoing training in Albania and ongoing process of evaluation for the needs of farmers in Kosovo, so that the process should be implemented in Kosovo in the coming years. We aim also at setting up some digital resources so that farmers can, and all the targets in terms of training could get access freely to the training resources through digital platform and so on, and also to set up a center dedicated to this training system, which will manage the whole system and within the Agricultural University of Tirana, which will be an example for the University of Pristina, which will be involved in the setting up of this kind of center later on after the end of this project. Dhe uroj që gjithçka t'ju shkoj mirë edhe mbar, të jeti suksesshëm edhe të ketë një efekt pozitiv në fushën e bujqësisë dhe tutje në Kosovë. Juve ju faleminderit shumë për kohën edhe për gjitha informatat që i keni nda këtu me ne. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit, kënaqësi.